Ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, u emërua në pozitën e lartë në Beograd si një ekspert i shkëlqyer i Ballkanit, por sipas shumë analistëve, ai nuk është marrë me demokraci, por ka përkrahur thjesht presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, si dhe shfrytëzimin e litiumit, të cilin e kundërshtojnë një pjesë e madhe e qytetarëve serb. Prandaj tani shtrohet pyetja nëse e ka bërë vet apo në përputhje me pikpamjet e Departamentit Shtetit. Sonja Biserko, drejtore Komitetit Helsingit në Serbi, tha për median serbe Danas se Hille ka kryer me sukses misionin e tij për të përfshirë sa më shumë Serbi në sferën perëndimore, veçanërisht ushtarakisht dhe ekonomikisht. Ndërsa Aleksandar Popov, drejtori qendrës për rajonalizim, nuk është i kënaqur me sjelljen e Hillit, sepse siç tha ai, ambasadori amerikan mbështet regjimin e Aleksandar Vučić. I pyetur për ndikimin e ambasadorit amerikan në zgjidhjen e çështjes së Kosovës, Popov u shpreh se SBA-t luajnë një rol kyç, edhe gjithashtu theksoi se askush në Amerikë nuk i ka thënë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti se nuk respekton politikën që ata po promovojnë dhe nuk do të ketë mbështetje dhe as para. Ai beson se ka shumë shaka rreth çështjes së Kosovës, se shumë gjëra janë dakordsuar në prapasken dhe se gjërat nuk po shkojnë në drejtimin e duhur.